Ati yn që je në qell, u shenjë të roft, emri yt, artë mbretëria jote, u beftë vullneti yt, si që është në qell, ashtu dhe në tokë. Bukën tonë të përditshme, na i jep sot, na i falë fajet tona, ashtu si ne ja u falin fajtorve tanë, dhe mos na lejo të bijem në tundim, por na çliron nga i ligu, sepse jotja është mbretëria, fuqia dhe lavdia, për jetë. Amen. Ati im dhe Perëndia im, në emrin e Jezus Krishtit, kërkoj sot që ti të mundësosh që fëmijët tanë të kenë kontroll mbi mendimet dhe emocionet e tyre. Në emrin e Jezus Krishtit, të lutemi si pas fjallës tënde, bej që fëmijët tanë të hedhin poshtë mendimet dhe çdo lartësi, që ngrihet kundër njohjes së Perëndisë dhe t'ja nënshtrojmë çdo mendim dhe gjesës së Krishtit. Nga Korintasit 10, vargu 5, ndihmoje ata që të mos jenë si një tokë pa Zotë, që mbulohet nga gjembat, mos lejo që çdo mendim që vjen nga errësira, të mbillet në ta, por bëj që ata të njohin zërin e armikut dhe gënjeshtrat e ti. Hiq çdo iluzion dhe çdo zë që përshpërit në mendjet e tyre, në mënyrë që ata të mos ngatërrojnë gënjeshtrën me të vërtetën. Ndihmoj fëmijët tanë të shohin qartë se armiku me mashtrimet e ti dëshiron vetëm t'i shkatëroj, pranda jepu fëmijëve tanë aftësin të kundërshtojnë dhe të rezistojnë mendimeve që nuk sjellin nder. Çdo gjë që ushqen pemët e hidhura në ta, largoj i prej tyre, si librat, revistat, muzika, filmat, faqet e internetit, ose fotografit televizive të këqija, dhe të papërshtatshme, beqet ju duken të neveritshme dhe të largohen nga gjërat të tilla. Ndihmoj fëmijët tanë të mbushin kokën e tyre me mendime që janë bekim. Në emrin e Jezus Krishtit, lutemi që fëmijët tanë të mendojnë për gjëra që janë të vërteta, të nderuara, të drejta, të pastra, të dashura, të mira, të admirueshme dhe të lavdërueshme. Filipianëve 4, vargu 8. Bëj që të mendoj për më të mirën në vend të së keqes, për të bukurën në vend të së shëmtuarës, të lavdërueshmen në vend të përçmimit. Filipianëve 4, vargu 8. Dhe të marrin autoritet mbi emocionet torturuese, e t'i hedhin poshtë ato. Ndihmoj fëmijët tanë të kërkojnë dashurin, forcën dhe mendjen pretësin që ti ke rezervuar për ta. Largo të gjitha rrjet e errëta mbi mendjet dhe emocionet negative, që i çon në urrejtje, shpërthime inati, depresion, panik, frik e tjera. Çliroj nga konfuzioni dhe jepu qartësi. Mendimet e Jezus Krishtit le të jenë mendimet e tyre. Filipianëve 2, vargu 5. Beqe të zhvishen për sa i takon sjelljes së mëparshme nga njeriu i vjetër që korruptohet me anë të lakmive të gënjeshtrës dhe të përtërihen në frymën e mendjes së tyre, dhe të veshin njeriu në ri, të krijuar sipas Perëndisë në drejtësinë dhe shenjtërinë së vërtetës. Efesianëve 4, vargu 22 deri në vargu 24. Zot hiqu dhe ruaj nga çdo krenari dhe jepu për ulësi, sepse një zemër e për ulur gjithmonë do të ngrihet në vëndet e larta. Elimino çdo rebelim dhe urrejtje dhe jepu një frym pendimi, liroj nga frika dhe shqetësimet dhe jepu paqen. Jepu fëmijëve tanë besim, pavarësisht nga të gjitha dyshimet që i ligu ju ofron. Jepu fëmijëve tanë gëzimin në ty dhe të vend poshtë këmbëve të tyre çdo trishtim dhe depresion. Jepu fëmijëve tanë besim tek ju në vend të pasigurisë. Jepu paqen, durimin dhe një zemër falëse në vend të zemërimit. Mbushi me dashurinë tënde që të përzihen prej tyre të gjitha frikrat. Mbushi plot me praninë tënde që të iki vetmia.
atë të kërkojmë jepu mençuri në çdo gjë që mendojnë. Jepu të din të bëjnë dallimin e të mirës nga e keqja dhe të njohin kufit midis së mirës dhe së keqjes. Sa herë që fëmijët tanë kalojnë kufirin, korrigjoi që të qëndrojnë gjithmonë në rrugën e ngushtë. Nëse mendimet dhe emocionet e tyre dominohen nga diçka që nuk është e jotja, ne kërkojmë që ti o atë ti bësh të përdorin të vërtetën tënde, që të heshti zëri armikut. Mësoj fëmijët tanë të të sillin lavdërime dhe adhurime, derisa dëgjojnë qartë zërin tënd në zemrën e tyre. Shëroi Zot, shëroi nga të gjitha plagët në zemrën e tyre, dhe kujdesu mos t'u ngelet asnjë shenjë. Ndaj nga kujtimet e këqia që i kapin ose i pengojnë për të ecur para. Atë, në emrin e Jezus Krishtit, ne vim si prindër dhe të kërkojmë falje aty ku kemi thënë ose bërë diçka që i kemi nënçmuar fëmijët tanë dhe jemi bërë pengesë për ta. Sot, në emrin e Jezus Krishtit, kërkojmë falje. Na ndihmo të falim veten dhe bëj që edhe fëmijët tanë të na falin. Çdo emocion negativ i joni, si trishtimi, fryma e ankesës e tjera, që ka vazhduar trashëgimin tek fëmijët, tanë sot kërkojmë falje dhe i tërheqim të gjitha këto frymra dhe ja nënshtrojmë Jezus Krishtit. Zot, premtimi jot le të vijë tani mbi fëmijët tanë, sepse kështu thot Zoti, ja, unë do të bëj që paqja t'i arrijë si një lumë dhe pasuria e kombeve si një përrua që vërshon. Isaia 66, vargu 12, dhe paqja e Perëndis, që atë i kalon çdo zgjuarësie, do të ruaj zemrat dhe mendjet e tyre në Krishtin Jezus. Filipianëve 4, vargu 7, paqja jote, Zot, dhe të ruaj zemrat dhe mendjet e tyre në Krishtin Jezus. Dhe si përfundim, jepu një mendje, një zemër dhe një gojë falenderuese, në emër të Jezus Krishtit. Amen. Mirëmbrëma të bekuar, gjaku i Krishtit mburoj në ju dhe familjet tuaja, hiri dhe favori Zotit qoftë mbi ju dhe familjet tuaja. Paqja e Zotit qoftë me ju, vullneti Zotit u bof në ju dhe në familje tuaja. Natën e mirë ju përqafoj.